Dim sa dashura pa u legalizua do habi dyqan. Në qofse po, klima jon. Po, dhe do bëj lloj ndryshme. Da bësh investimin. Jo, më tha, be, ashtu më propozoi, më jep ti lekë, do hap marrim kredi tha dhe bëjmë kështu. Po, kjo nuk po legalizua, tha sheshi kështu. Po, ma, e, po si normal. Si normal. O, xhej, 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 edhe një herë, këtu do të